Do ta nisim shikues nderuar me lajmin e ndodhur mbrëmjen e sotme që ka të bëjë me plagosjen në zonën e 5 majit. Policia që ka dhënë edhe informacionin zyrtar dhe ka shpallur në kërkim si autor të dyshuar vllajin e Markelian Cungut. Për më shumë një komunikim sërish me kolegen Doriana Bezat. Dori, mirëmbrëma sërish. Mbrëma vini, policia po vazhdon ende kontrollet në zonë për kapjen e autorit të dyshuar të kësaj ngjarje, të identifikuar si Kevin Cungu, ndërkohë që nga grupi hetimor ka mësuar të dhëna të tjera në lidhje me rrethana në cilët ka ndodhur ngjarja. I plagosur i ditën e sotme po festonte ditëlindjen, mbushte 30 vjeç dhe ishte në një lokal së bashku me miqtë e tij duke konsumuar pije alkolike, por edhe lëndë të dyshuara narkotike. Të pak në këto janë dyshimet paraprake të policisë, e cila po qyrë gjithë vendin e ngjarjes për të mbledhur të gjitha provat materiale të ndodhura në zonë. Është bërë edhe identifikimi dhe verifikimi identitetit të plagosurit, ai është 30 vjeç siç e theksova dhe quhet Recep Gjeli. Ka qenë së bashku me Kevin Cungun në një lokal në zonën e 5 majit në kryeqytet, ku kanë nisur një debat verbal me njëri tjetrin. Kanë dalë nga lokali të dy, ku siç e theksova po konsumonin pije alkolike, po ashtu dhe lëndë narkotike, dhe nga jashtë lokalit kanë vijuar sherrin dhe më pas Kevin Cungu ka qelluar në drejtim të tij me një armë tjari që dyshohet pistolet. Në pas të shtënave, ai është larguar në drejtim të paditur, ka mbërritur policia, ka bërë qyrjen e kamerave të sigurisë, pyetjen e personave që kanë qënë dëshmitar okular në ngjarje dhe ka shpallur në kërkim të riun, i cili duhet se nuk është një emër i panjohur për policinë, pasi familja Cungu ka probleme të hershme me drejtsinë për shkak të djalit të madh të familjes, pikërisht vëllait të autorit të ngjarjes së sotme, Markelian Cungu, i cili duhet të ngjarjen më të fundit të shënuar në kryeqytet është ajo e 19 janarit të këtij viti, ku me armë zjari është grabitur e më pas është plagosur çifti Laze në zonën e Alliasit në kryeqytet, ku hetimet trua në përfundimin se autor kryesor i kësaj ngjarje është Markelian Cungu, i cili është ende në kërkim nga policia. Mund të themi me plot gojë se ai është maksi i uniformave blu në kryeqytet për sa i përket grabitjeve. Diçka mjaft interesante në këtë histori është fakti se Markelian Cungu grabitjen e parë ka kryer kur ka qenë vetëm 9 vjeç, është arrestuar, është çuar në ambient të riedukimi shumë herë, por asnjëherë nuk është rehabilituar siç duhet dhe me kalimin e viteve ai e ka ashpërsuar mënyrën e reagimit dhe ngjarja më e rëndë siç e theksova është ajo e janarit të këtij viti ku plagosi çiftin Laze. Një tjetër precedent e kësaj familje është edhe përfshirja e Kevinit, mjaft të shohim rrjetet e tij sociale ku pozon me armë zjarri, një prej fotografive të transmetohet edhe tani në News 24 ku pozon me armë zjarri të ndryshme në lokale të kryeqytetit. Dhe pikërisht me një armë zjarri tip pistolet që dyshohet të jetë pa leje, ai ka kryer dhe ngjarjen e sotme. Ndërkohë që nga bluzët e bardha ka mësuar se i plagosuri, 30 vjeçari Recep Gjeli është jashtë rrezikut për jetën, po i nënshtrohet një ndërhyrje kirurgjikale në pjesën e këmbës ku edhe ka marrë plagën e plumbit, por gjendja e tij paraqitet e stabilizuar. Ndërkohë që policia ka ngritur pika të shumta kontrolli në kryeqytet, po ashtu po bëhet dhe një krehje e të gjithë zonës me qëllim kapjen e autorit të dyshuar. Të kuptova dorë dhe të falenderoj për gjithë informacionet që përcolle, nëse do të kemi të reja pa tjetër që do të rilidhim. Faleminderit.